Atëherë, të gjitha skedat dhe rastin e fjalë ishin të skeduara. Ne bashkëpunojmë të tre institucionet së bashku, Qendra Kontrollore Gjensë Mjekësore, Instituti i Shëndetit Publik dhe Njësia Vendore me epidemiologët. Të tre konsulencet vendosin rastin në bazë të përkryzimit të rastit. Ishte i skeduar, ishte marrë tamponi dhe sa po morën përgjigjen nga ISHP-ja, ne bëm ekipin gati në moment dhe pacienti u transferua në kushtet e mbrojtjes, si për personin mjekësor dhe për vetë pacientët, tek spitali infektiv. Ajo që duhet të them është rritur shumë numri i thirrjeve. Tani vetëm gjysma e ditës janë 751 thirrje, nga të cilat 219 janë vetëm për koronavirusin. Lutem qytetarëve që të ndjekin këshillat e mjekëve, sepse është protokolli si veprohet që në fazën e parë deri në shfaqjen e simptomave. Për fatin e mirë, nga statistikat që janë dhënë deri tani, 80% e rasteve janë me pa simptomatologji ose me simptomatologji të ullët që nuk kanë nevojë as për trajtim dhe do të trajtohen në shtëpi siç po i trajton gjithë bota sot. Në qoftë se kanë shenja simptoma të rënduara, ne do të shoqërojmë pranë spitalit infektiv dhe do të ndiqet më tej trajtimi i tyre. Në rastet kur do të jenë infeksione të rënda dhe qytetarët do të jenë të detyruar, kush ka qenë kontakt të ngushtë, për të shoqëruar diku, lutemi që të mos kundërshtojmë, sepse në bazë të ligjit mbizjellje infektive ne do të veprojmë siç vepron çdo shtet tjetër. Zotë Brata, Armand Bajrami nga Disena. A mund të konsiderohet 28 vjeçari i diagnostikuar dje si pacient e zero, dhe në gjuhën e shifrave, sa është mundësia për të përballuar, sa analiza mund të përballohen brenda 24 orëve? Rastet i kanë Po, pacienti është, ne kemi një rast të importuar, pra ky quhet pacienti zero, dhe kemi kontaktin e ngushtë të tij. Pra nuk kemi një transmetim komunitar për momentin. Pra rasti është pacienti zero për ne, i cili ka hyrë në vendin tonë. Pra e kemi të qartë rrugën që ka ndjekur dhe kemi të qartë fare mirë kontaktet që ai ka pasur. Pra kontakti më i ngushtë i tij është infektuar. Dhe përveç sa analiza kryem ne mund të kryem, e kam thënë që çdo ditë ne minimalisht mund të kryem 200 analiza në ditë dhe mund të kryem deri në 500 në ditë duke shtuar kapacitetet. E kam thënë vazhdimisht këtë gjë dhe po e përsëris.